Demarkacione dhe mos transformimi FSK-s në ushtri shumë lehtë mund të adrëgoj vendin e zgjedhje. Vetë kryeministri Isa Mustafa gjatë qalimet e ti para simpatizantve në Podujev, me shumë qudi kërkoj zbardin e vrasjeve të antarve të LDK-s, gjëtë të cilin nuk e kërkoj edhe me herët, dhe në fakt kjo aludon sikur po përgatitet për zgjedhje. Pozitë dhe opozitë thonë se janë të gatshëm për zgjedhje, madje opozita thotë se që nga marrja e mandatit të Mustafas kanë qenë të gatshëm për zgjedhje. Adem Grabovci nga radhët e PTK-s gjatë një prononcimi për Tribuna Channel ka thënë se kjo parti është e gatshme për zgjedhje. Grabovci u shpreh se mes një parti nuk kanë vend vije të kuqe, sa i përket koalicionit para dhe pas zgjedhjeve. Unë mendoj që zgjedhjet është para parë të mbahen në vitin e ardhshëm. Ky vit do të jetë po ashtu është vit zgjedhor. Do të jenë zgjedhjet lokale dhe partia jonë ka qenë është dhe do të jetë e përgatitur për të hyrë në garën sevore. Edhe Lidhja Demokratike e Kosovës shprehet e hapur për zgjedhje, posa thot se duhet respektuar mandati kushtetues që zgjedhjet të mbahen vitin tjetër, atëherë kur përfundon mandati kësaj qeverie. Salim Morina nga kjo parti thot se janë të hapur me cilën do parti për ndonjë koalicion të mundur. Synimet tona janë që spari të respektuar mandatet dhe spari të shkohet me zgjedhje lokale. Kur dihet që ato kanë mbajt, do thot në nëntor. Por se do të jetë, do thot për të shkuar në zgjedhje të tjera, siç po deklaruan do thot disa të deputetë të subjekteve politike, Lidhja Demokratike e Kosovës do të thotë ushtoj gatshme edhe për ato zgjedhje, sepse në Kosovë nuk figurojnë zgjedhje të tilla. Teuta Gjio nga radhët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës thotë se janë të gatshëm për zgjedhje. Ajo gjatë intervistës për televizionin thotë se ka qenë e vështirë koha sa nuk ka qenë në Kosovë Ramush Haradinaj, por ju edhe befasi. Aleanca nuk është hera e parë, do të thotë që ka qenë për dikon rreth 8 vitesh. Pa kryetarin Haradinaj, vërtet ka qenë shumë e vështirë, normal, por ne në kam mojt gjdo herë, pra motivi dhe qëndrushmëria e ti, sepse jo vetëm pësaj dy herë është dali pa fajshëm pra në tribunal në August, por tani ma qytetarët edhe pa parti politike dhe ata që vërtet nuk kanë qenë pjesë aleancës, ne janë bashku dhe po na bashkohen çdo ditë. Valdete Bajrami nga Nisma për Kosovën ka thënë se kjo parti është e gatshme për zgjedhje dhe se pos koalicionin me AK-n presin edhe koalicione të tjera, pos si sot ajo me partinë që ka degraduar vendin. Ju e dini që Nisma për Kosovën është në koalicion parazgjedhor me partinë tjetër opozitore AK-n dhe ne vazhdimisht jemi në kontakt, po ashtu edhe me ta, mirëpo edhe me qytetarët. Ne ju e dini drejtimin e Nismës socialdemokrate dhe pikërisht çështjet të cilat do t'i prekin qytetarët do të jenë prioriteti i Nismës. Nga ana tjetër Nol Nushin nga Lëvizja Vendosje ka thënë se edhe kjo parti është e gatshme për zgjedhje dhe se pos partive në koalicion PDK-s dhe LDK-s me gjitha partitë tjera janë të hapura për koalicion. Sigurisht, këto kemi bërë në deklarimet tona publike që Kosova të marrë një kohë tjetër zhvillimore, praktikisht konsoliduohet edhe si shtet edhe si ekonomi. Via e kuqe do të jetë për subjektet që po qeverisin aktualisht, PDK-ja dhe LDK-ja janë të papranueshme si subjekte për të ndërtuar bashkëpunim me ta, sepse konsiderojmë që udhëtecit e këtyre subjekteve janë shkaktarët që Kosova tani më është në këtë pikë. Zgjedhjet nacionale janë të paraprakt të mbahen vitin e ardhshëm, por duke parë rrjedhën e aktualitetit politik, qytetarët mund të drejtohen kutive të votimit edhe më herët.